Sigurisht, karantina për gjithë njerëzit në mbar botën ka qenë e vështirë, për dikë më shumë, për dikë më pak, po tani ju sillim rastin e një vajze quhet Valentina Miozzo, është një vajzë italiane. Pandemia në fakt ishte një shans që ajo shfryzoi për të kërkuar, në thonjza, vetmin. Dhe nëse dikush dëshiron të qëndrojë i vetëm edhe të mos shqetësohet nga askush, ku ka më mirë se sa në rrethin arktik. Valentina vendosi që të zhvendosej në pjesën më veriore të Norvegjisë, brenda rrethit arktik, në mes të pandemisë, edhe aso kohë qëlloj që ishin netët polare. Për para pandemisë, Valentina punonte me guida turistike, shoqëronte turistët në udhime ndryshme, jashtë vendit, jashtë Italisë. Jeta e saj ishte pa diskutim gjithkohës në lëvizje, deri në momentin e pandemisë ku gjithçka ndaloi. Ajo vazhdoi punën online ajo sa mundej, por gjithsesi nuk ja kishte shumë qefit që ndronte në shtëpinë e saj në Itali. Që do thot, pas disa muajsh u bë një ofertë pune për të shkuar në rrethin arktik. E pranoi si propozim, nuk hezitoi fare. Pas një muaji ajo e gjeti veten në Kongsfjord në Norvegji, vetëm se nuk e kishte pritur në fakt përfundonte në një qytet që ishte super izoluar, imbuluar nga dëbora totalisht. Gjithse në atë qytet jetonin plot 28 banor, lajtha i shplaj, dhe supermarketi vetëm, dyqani, le të themi, i vetëm i afërt ishte rreth 12 kilometra larg ose afër. Vetëm 12 kilometra afër. Pas mbritjes së Valentinës në këtë qytet, erdhën netët polare, ka qëndruar në errësi totale, thuhet, por mos harojmë që le të themi nga mesi muajit maj deri në korrik vjet, kishte 24 orë dritë, sepse ishin kështu netët atje. Që do thotë e kaloi mirë. Por moti ekstrem Valentinës i zbuloi diçka shumë të rëndësishme, që të gjente energjinë brenda vetes, kështu është shprehur ajo. Ishte zbulimi më i rëndësishëm për të, për 2 muaj nërësiru dhe është gjente energjinë për të ngritur nga gjumi, më ndoni pak, që është nga gjumi dhe të kuptosh kur është momenti zgjohesh nga gjumi, kur është totalisht rëndësirë për shumë. Për ne është problem në këtë pikë jetës, po. Për Valentinën vjet, po, ishte problem. Në fakt, është problem në një pikë të jetës kur ti, për shumë, bën gjumë drekë dhe flajshë rëndë, dhe zjo është dhe mendojnë që në fakt i kaluar 24 orë dhe është në gjesë, për shumë. Më prova, më lërë një muaj gjumë. Të provoj. Dëgjo, ka përshtypjen që nuk të provoj dot, në atë një muaj që ti desh duke fjetur gjumë, unë do jem duke bërë të njëjtën gjë, kështu që nuk do ta shijoj. Po si s'na buqen njërë këto orare, ja, nuk e di. Kishim provuar njëri tjetrin për këtë gjumin e drekës. Siesta i thon spanjollët, më siesta. Shumë se gjumi i drekës. Një thirrje lehtëshme, këndshme.